Ndje për dëgjë, pa i dhe në shbija nga kanon nga Suedia, sot vojt ju në përstën dhe kinje të qashtë dhe. Mirë po, ata nuk e din se këtë ka në orë, nëse nga këtë orë, ka në vere. Përshë që të të qadoj në shumë, dhe ata do të pasu që asë janë parë familjës nuk e të në. Shihemi pasak. O kur bec shpirtin ma dhave, prejve mlindjes ti kur ndave. Kam harru konge me djepit, tu je curru kvet kur bejetit. Tjena qufone nikton shtete, tjena mode, tjena sot me këtë ditë të veçantë për ju. Jemi mbledhur ne për të festuar për njerëzit me të veçantë që kemi. Binjokët tonë, Nezmia dhe Haxhiu. Janë hijefia e familjes sonë. Sot me 60 vjetorin e lindjes suaj, ne urojmë të mira të kësaj bote për ju dhe familjet tuaja. Zoti ju dhashë shëndet lumturi begati çdo herë. Ju paqit për herë me shëndet të mirë me këtë busqeshje. Burbeti ju ndau fizikisht, por ju me shpirt. Me zemër dhe me shpirt ishi gjithmonë një. Faleminderit që tërë jetën na dhuruat dashuri pa fund. Ju duam shumë. Sa largësia mes Kosovës dhe Suedisë, me dashuri motrat, Sadia, Shefkia, Vlezrit, Ganiu dhe Zenonit, si dhe barë familja e gjerë dhe e madhe e Haxhi Nimurit. Një përshëndetje e veçantë dhe e ngrohtë na vjen nga Suedia e largët, nga motrat Vahidja dhe Binjokja e Haxhiut, Nezmia, të cilat sot janë këtu në mes ne për ta festuar së bashku me ju. Urime gjithë të tjera. Lark day.